pak ndihmë për të gjunjëzuarit nga tmerri një tërmeti, nga Leonard Veizi. Tronditja vjen atëherë kur se pret, në mes të natës, një gjumë të thellë, krejtësisht e pabesë dhe po aq e pamëshirshme, të merr ty, ose shumë keq, të merr më të mirën tënde, dhe ty të lënë në rrugë të madhe që të vuash ekstremist. Një nënë shtrëngon në gjoks djalin që arrin të shpëtojë gjallë. Një burrë shtrëngon po aq në gjoks dhe nuk e lëshon kurse si djalin e tij të vdekur. Nuk është e pabesueshme. Është një tmerr që na fanitet si një ëndër, por që është krejt e vërtet. Jo sepse ne transmetojmë rrjetet televizive, por sepse e kemi përjetuar ne vetë, fare pak vite më parë, nëntorin e vitit 2019. Lajmet që vijnë nga zona më e nxehtë e globit janë gjethse. Imazhet shumë më tepër. Shembje pallatësh të larta si me dinamit të telekomanduar, britma njerëzish në panik, klithma fëmijësh. Në rrugë shihen njerëz që marrin arratin, por nuk din ku të shkojnë, sepse mbi të gjitha, pas kanë lënë më të afërmit e tyre. Ndaj, ata kthehen sërish pas, dhe nëse pas goditje e radhës, do t'i njësoj me të vdekurit e tjerë. Ishte tërmeti. Është një territori ndarë mes Turqisë dhe Sirisë. Kufiri duket si një term abstrakt, por ai ekziston jo vetëm kur njerëzit luftojnë me armë kundër njëri tjetrit, por edhe kur një fuqi e madhe e papërballueshme i vë përfund ata. Njerëz janë të gjunjëzuar nga fatkeqësia. Ndërkombëtarët shpejtuan të dërgonin emergjenca civile drejt Turqisë. Nisën operacionet e shpëtimit e evakuimit. Siria është në luftë. Nuk ka ndihmë për ta. Vështirë të kalosh kufirin, edhe pse ai kalohet me një hap, sepse ai është vetëm një term konvencional që hera herës e në segmente të caktuara ruhet me ushtar të armatosur. Por njerëzit janë një lloj, andej dhe këndej klonit, në të njëjtën tokë. Sistemi HARP, thot dikush duke gjetur fajtorin. Po the sistemi HARP, do të thotë që nuk ka një dorë mistike, por një dorë njerëzore. Dhe ky është gjenocid. Pajisa dhe Holokausti dikur. Kjo do të thotë se lufta midis qenieve njerëzore është thelluar edhe më shumë. Por a mund t'ia bëjë njeriu njerëzit një gjë të tillë? Ta vendosë një sfidë të tmerrshme ku ta lërë vetëm me këmishën e trupit dhe t'i marrë të gjithë çfarë ka, familjarët dhe atë pak pasuri që ka vënë me punën e krahut. Pa dyshim që mundet. Madje, ai është më i keq se kaq. Njeriu është i pamëshirshëm në hakmarrjen e tij. Por ndodhja në mëngjesin e gjashtë shkurtit nuk ka të bëjë me sistemin HARP, që godet nën tokën me rreze shkakton tsunami e tërmete artificiale. Njeriu në hakmarrjen e tij nuk do të ndale me varrosjen e ngërmadha të 15-20.000 vetëve. Në vitet e luftës së dytë botërore, një kamp si ai i Auschwitzit eliminonte në dhomat me gaz dhe furra të djegjes deri në 20.000 vetë në ditë, dhe kjo bëhej për ditë. Ishte qenia njerëzore që zhdukte qenien njerëzore. Sistemi HARP, i supozuar si armë lufte, mund të eliminojë disa miliona njerëz me një të rënd të lapsit, nëse dikujt vërtet i shkrep në mendje ta përdorë. Por kjo nuk është çështje sistemesh elektronik dhe të programuar, është veç dora e djallit. Turqia dhe Siria u goditën keqas. Njerëzit mbetën në ngërmata. Por gjithmonë ka shpresë, veç duhen njerëz dhe mjete, që shumë mjete të tjera të shpëtojnë, sepse kohë nuk ka asnjëherë. Kjo është një goditje natyrore. Nuk është një luftë me rregulla ku frontet janë të ndara dhe nderje do të mos goditen civilët e parmatosur. Tërmeti nuk njeh rregulla. Ai thjesht godet. Nuk njeh racë gjeni, popull a perandori, sepse është perandor mbi perandor. Zona e tërmetit po përjeton ditë-natë të tmerrshme. Të mbijetuarit në ngërmadha munduan të mposhtin të ftohtin, të ngujuarit. Në traversat e betonit shpresojnë që dikush t'ua heqë barrën e rëndë që i ka zënë. Shqipëria dërgoi në frontin e nxehtë njerëzit e saj. Disa në emër të shtetit, e disa të tjerë në mënyrë vullnetare. Mund të mos kemi shumë mundësi për një gjë të tillë, por jemi njerëz gjithsesi dhe veç ligësisë, humanizmi në raste të caktuara na dominon. Duhet shumë pak për të kuptuar se sa delikate është jeta njerëzore. Atë që ne herë e vlerësojmë, e herë jo. Sepse kur jemi mirë, mendojmë veç si llupsa për të pasur sa më shumë, dhe vetëm kur jemi keq, nisim e mendojmë për jetën minimale. Sepse shqiptarët tani më e dinë mirë se çfarë është tërmeti. Nuk flitet për tërmetin e Dipërës në 1967-ën, as për atë të Shkodrës në 1979-ën. Flitet për nëntorin e vitit 2019. E kanë ende të freskët. 52 jetë njerëz si humbën, dhe ndihmat emergjente qenë të menjëhershme. Në zonën e sotme të Turqisë-Sirisë numërohen mijëra viktima, të plagosur shumë herë më tepër, por të lënduarit nga ana psikike dhe emocionale janë pafund. Nëna e baballarë që nuk gjejnë dot fëmijët e tyre në ngërmadha, fëmijë që nuk din ku i kanë prindrit. Kjo është më shumë se një tragjedi.
ftej dhe ande kufirit nuk ka vend për ndarje me klon, për ndarje popullsish, për ndarje etnike e politike. Në fund të ditës, po ajsa në fillim të saj, të gjithë janë njerëz. Nuk ka kohë për vajtim, sepse gjithmonë ka një fije shpresë pas së cilës duhet kapemi dhe të shtrëngohemi. Dhe çdo jetë njerëzore që shpëtohet është një vlerë. Globi është i mbushur me qenie humanoide si asnjëherë më parë, të paktën 8 miliard. Por gjithmonë ata janë pak për ta mbipopulluar atë. Të gjithë janë në sulm, çdo minutë e ikur rrezikon një jetë. Koha është e pamëshirshme, sepse është e pandalshme.